Dhe pas një momenti kaq të bukur me protagonist vetë spektatorët tanë në skenë, vim tek ata tipat e fortë tani, si Kapoja jonë për shembull. Kapoja, edhe pse hiqet si njeri i fortë, i sertë dhe goxha i vrazhdë, edhe ai si të gjithë njerëzit e tjerë të kësaj bote, ka jetën e tij sentimentale që e bën edhe më të butë si njeri. E tashmë Kapoja si çdo njeri tjetër ndan të fshehtat e tij, jetën madje sentimentale me vllain e tij më të vogël. Vijnë të dy bashkë edhe sonte Kapo dhe Genci! Po ku je mo, ku je mo, tash i vi unë i pari në takim, ti do dashurosh apo unë mo, hajt mo shpejt po të them. Mirë, si jeni. Dale, dale, zbërthej çik kopsën. Kështu do zesh femrët jo. Ti çka ka është me kostum? Po ti je si pinguin mo. Ri tash. Po ç'm'i ke krehur këto leshka kështu mo ti kishe bërë si time të paktën mo. Më ler lala se kam rënë në dashuri. Më ler. Gjumi natës nuk më zë, po atë çupkën do ta zë se s'bën. O sa mirë, ku do ta zësh tregoji Lalit? Ku do ta zë? Te cepi i pallatit, në urban, ku dihet, do ta zë, do ta zë, e kam vendosur. Çfarë? Unë them në ç'vend të trupit do ta zësh, ore, jo ku do ta zësh në cepat e Shqipërisë ti. Po si ta zë në trup, o lala, turp, turp ta zë në trup tash çupkën e botës. Shiko ç'do besh. He. Do vesh në qoshe pallatit? Po. Do i fusësh krahun qoshkës së pallatit? Po. Dhe do mbushësh duart në suvaja. Ç'të të bëj unë ty? Ri mo, ri, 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 lidhi sytë, lidhi, lidhi, mo, se do të bëj një surprizë, mo, tashi, mo, do të bëj një surprizë. Do të thërras këtu yllin e Korçës, njëshin e konvikteve, Marjetën! Po ku je bre Lal këtë aksha zip? E bre se na ke bërë me hije. Po ç'ke me dorë në qafë diçka të tilla? Po e bre se na ke bërë me hije, he. Lalke, si e ke këtë pafillon o? Ja shikoje vete, shikoje si është. O të keqen o ti do filloj me provat, he. Tashi do ta puthësh çik në buzë. Po. Që t'i nxehet gjaku. Me të parën o, o ç'qejf prova, hajde. Çfarë bën me, çfarë bën me, çfarë bën me, po ti në buzë për njërë me, ha? I ke mendtë ti me? Po vetëm mos e në buzë. Po do bësh sikur e puth në buzë, po do t'i afrosh faqkën pastaj, në rregull. Po ti fol, Dakord o Genci? Në rregull, do me thënë do vi, do afroj buzkën, pastaj tak do me kthej faqkën. O, o, po me i lejt çka? Me i lejt çka po bën ti, ore, ti ke sytë e zëna, nga dëgjove? Po më da, tashi. Po hajde bre, hajde, hajde, dil ti. Meru me meru se s'di unë nga to, he. Hajde bre, he, hiqe këtë, he, ç'është kjo gjëja? Mire. E me lerja mire ka pa. Shiko si bëhen provat. Unë do jem në cepi pallati. Do kaloj unë, ti do më gjuash mua. Po, në rregull. Provoj. Kalo. Ore, je vllai Kapos, pa ta rregulloja mirë qefin, unë ta fus një. Unë jam i padukshëm, jeni vetëm ju veç. Ti nuk je, nuk je, tash, nuk je. E po mirë, pra. Sa, si, na godet kështu, e di si mu duk si përkëdhelje në krahasim me tëndin. Ja ma. Betohem. E me, bëj Po prova. hajde more ti bëj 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 prova këtu ore. Mi, kalo dhe një herë. Duhet të më gjuash me llafka, me llafka të bukura, Po, me he. llafe, kalo. Kaloj dhe një herë. Ka mundësi një minutë? Ik ore pirdhu. O ylli Korçës. O na i dheu, lala se kishim parashikuar kështu. O ylli Korçës, o ndershmëria ime, mirë ta bëri. Nuk di bre, kapet femra, kapet me kulturë, mo dëgjo mo, mo. Kalo me kalo këtu. Ja. Hajde me një çik këtu. Ndalo me këtu tashi. Në ç'orar ndalojnë këto këmbët e tua se u lodha duke të ndjekur? Kur të duash ti bre, kapo. Tash, ri, ri mire, ri mire, ri me kulturë, shiko, jo kështu, jo, shko, shko si ri femra, ri vetë, se ç'do bëj, ka kulturë femra. Ashtu. Tashi, beson në dashuria me shikim të parë? Besoj! Apo të vi dhe një herë nesër unë? Nuk ka nevojë fare. Mos u lodh hiç. Çfarë bën me, çfarë bën, çfarë bën me? Po ti u kapke për njërë me, ti qenke thjesht fare me. Po jo bre kapo, jo unë, ore, jo Marieta, jo çupka që do zërë ai. He, he, he. A, ma prishi pra. mendjen, shiko. Tashi, nga të tëra femrat që njeh, ti je... Jam. Ti je... Jam për kokën tënde. Ti je... Jam. Njëra prej tyre. Ore! Mbylle, mbylle, nuk flet ti fare, nuk flet, nuk flet. Jo, mirë. Nuk flet, nuk të kafshoj, nuk të kafshoj. Vetëm po e kërkove vetë kafshimin ta jap. Tashi, do më pranosh? Të pranoj kapo. Kokën Ja, tënde. ja, ja si bëhet për njërë, fillo ti. Mos prano po deshe. Tashi, unë po të isha në vendin tem, do ta pranoja se s'bërë një djali si unë.